syrjintä paskelja, kärjalt är kätt när vet bli. Låt i sikur ma tha, djalp serin në lërgsi. Prime je kush të largoj, dhe zemrat naj helmoj. Mirë se erdhët në emisionin Tabu. Muzika rock apo rock and roll, kjo muzikë u zhvillua në fundin e viteve të 40-ta dhe fillim të viteve 50-ta në Amerikë e më pasu përhap më njëherë në gjithë botën. Mirë po, për gjatë asaj periude, kur efektet sociale të rock and rollit ishin botërore dhe masive, ky zhanër i muzikës filloi të ndikoj edhe në stilin e jetës, modës, sjelljeve të menduarit dhe të folurit. Në atë kohë, ky zhanër i muzikës filloi t'i friksoj pak prindrit, sa që filluan të u andalonin me ndëgju këtë muzikë fëmijëve, duke paragjiku se kjo muzikë po e degeneron në rinin. Me gjitha të, me kohën, të gjithë filluan t'a pëlqejnë. Shpesh herë pytemi si, kur dhe në qëfar forme roku ka depërtu në Kosovë. Kush janë ata që i thujen tabu të muzikës sonë dhe si u mirë prit kjo muzikë të këne? E kush më mirë do në përgjigjej se sa kompozitori Gjevdet Gashi, si dhe Gazmend Mustafa. Mirë se erdhët. Mirë se u gje. Se gjeta. Me që po flasim për zanafilën e rokut të këne, diri atër ndëgjoj muzika popullore në veçanti, si nga tregoni pak hapat e parë. Muzika populore, dhere atërë ndëgjohë e ma shumë pjesë urbane, se në pjesë rurale folklore, kërësisht, dhe më thonë. Ende një pjesë nuk ka pas mbri asë dhere të muzika populore. Po. Paracitja e rokut në atë atmosferë, dhe më thonë, ishte pak një ndryshimi madhë, edhe një befasi, me thonë, që shka ndodhë edhe në krejt botën, paracitja e rokut, dhe më thonë, edhe në Amerikë, edhe në Britanië, edhe i kanë trantë shoqninë, dhe tëtë, aqë ma shumë politiken e ka trantë, dhe më thonë, kanë fillu edhe politika me marrë me të mirë në një farë me njërë, kërë ka pa që populata përdojnë shumë atë zhanër të muzikës, edhe pse në fillim, për shamu, ta marrë shamu grupin Rolling Stones, në fillim ka qenë ndalu me ndëgju, për shamu me lëshu në BBC-a, që ka përdiju në kanë shu radiostacionet që kanë qenë pirate, të më thonë radiostacionet që kanë qenë pa licenci, që kanë qenë kryesisht në për anijet ndryshme, në për deti, për më musë me imzonë, të më thonë, vetën qasi rastësh e kanë pasë mundësi më ndëgju në më në grupet, mirë po, ma vonë e kanë pa që ajo punë nuk mundët më ndalë, dhe të të dhe e kanë marë në farë mënyre lirin dërd veta, me duart veta, do më thone, e kanë marë, e kanë fitu që atë lirin, që në të them. Tek ne, nuk është qashtu, ma shumë ka qenë qështje mentalitetit, të them, sepse shoqënia që ka qenë qoftë njerës, që kanë qenë në pushtet, qoftë intelektual që kanë qenë, i kanë ditat ose aneve, nuk i kemi, na nuk i, une për veti, nuk i kemi pas ato probleme, do të thotë. Problemin ma të madhe kemi pas, me ardhë deri të instrumentet e mira, dhe më thonë, me ardhë deri të disqet, me kongë që na interesojshin, dhe të thotë, edhe qysh me bindë publikun me ndëgju qatë muzikë. Në fakt, na kur kemi fillu grupi ma, kur ka fillu, dhe të thotë një pjesë, një shtresë e shoqënis urbane, bukur e ngusht, jo shumë e gjonë, vetëm kanë qenë të përgarditën edhe e kanë dashtë rock muziken. Dhe të të mirë po, ajo ka qenë të zonë një klub me mbush për 400-500 vetave,
po flas në Mitrovicë, ndashta edhe më shumë pak, po në qytete tjera edhe më pak. Megjithatë në atë kohë Mitrovica ka qenë në atë aspekt më avancuar se sa qytetet e tjera të Kosovës. Muzika në atë kohë, do të thonë, dëgjojnë nga radio e Jugosllavisë, të cilët në atë kohë, do të thonë, gjithherë kanë sjellë muzikën e re. Kohën kur na jemi paraqitur që kemi pas, do të thotë, Radio Prishtinën dhe kemi pas programin e dytë Radio Prishtinës. Po, Në vitin 1973. Radio Prishtina, programi i dytë në 74, nëse zgaboj, është hapë, dhe të fillimet kanë qenë në 73. Edhe radiostacionet kanë pas problem me arderit e kongët e fundit, dhe më thonë. Apo? Se o dashtë me qenë materiali disk, dhe më thonë, vinil, disk i vinilit, i cili atër jenë prodhu edhe një Jugoslavi ato, po dërisa jenë ba ato licencët e që ka shku krejt me regull, atër ka kalu në ashta një vjetë, ka dalja i disë në përëndim, dërisa është botu këtu të në kështu që edhe radiostacionit kanë gjithë mënyrat e veta për me marë në një disë kështu në formë klandestine të aquj, ashtu pa licencë, une ma vonë të dytën, kur kam hyrë me punu në Radio Prishtinë, më ka rarë asti me shku në Londër, dhe të edhe kam marë kasetën atëherë të Stevie Wonderit, në I Just Call to Say How Much I Love You. Që ajo ka qenë shumë popularizumë atje, po na në diskotekë të radis nuk e keshën Radio Prishtinë. Shku që unë shkova atje zërtarisht, po mora disa albume e funizoha diskoteke në Radio Prishtinë, vetëm në qatë mënyrë, se me pas pritë dërisa ajo kaset të shardhë në Jugoslavi, kishë kalu një kohë të gjatë. Dhe më thonë, edhe të muzika në për radio, vjen të shumë vonë. A kur flasim edhe ma heret, para programit dytë për shemëll, nuk ka pas gjarët e 8-9, në kemi një gjurë Radio Luxemburgën për shemëll. Prej atje, mas shumë të jemi furnizumë praktikisht me hitet e rejat. Po, e para se të dalim të grupi MAK, Zëtri Mustafa, ju i kene pas sa e ti kushtet shumë ati mira, si shëqëria në atë kohë, edhe... Vesë më se më bo fajtur, tash. Po, më vjenë mirë. Edhe ju kene pas mundësi të furnizohane, të me thonë, me shumë disqe në atë kohë, para shëqërisë. Po, kom pas mundësi, po ajo ka shku, që me thonë, une i kisha adresat, për shembol në Ljondër, Tendi Records, mos të i përmentar të gjithë, edhe ki pas një farë flete, ku i ki përësit që ato që a ki dërshë. Mirë, po nuk i mujtë me bo pagesën, si kërtash që i bo në përmet bankës. Edhe o dërshë mi shti të hollatë në zarfë, edhe atë letrën. Tash aty jënë konë dy mundësi. Majtë pari, o konë kërë i qëshë e ti postën jashtë kufive, a i postjeri u dërshke me këqyrë që a kinë to. Mirë, Mitrovica, qyteti, vogër, na po njifëm edhe a ju përbalojke. Mirë, pa i që e pranojke atje, a i ka mujtë lirisht me marë, kërë farë dërshmi e unë e s'kom pasë që i kom që të hollatë. Mirë, po për që di atë atë ndërshëm, së janë të Balkanit. Atër nuk ka pas rekomandim? Urna? Atër nuk ka pas mundësi me i tërku me rekomandim? Jo, qëfa rekomandimi, letra, o mushka e formulari, bile ki pas alternativë nëse nuk e kanë ato që ka pëllypë, që ka me dërgu tjetër, e shkrujshë edhe që ato, qmimin fund të akon atër, e bëjshë konvertimin në valutën e këtuit, ishtisha ato pare dhe i qojshë atje. Edhe ma ndaj vikim, ma ndaj problemi o kohë në kërë vishin këto, që im ka ndodhë, posta i merke, dogana, kopertinën nëse kam pas diçka dyshim të okon problem, e kom pas kopertinën e grupit keni qytë, keni një Led Zeppelin, janë disa femna gjysëm lakuri që në kopertinë House of the Holy, mirë, e ka po, e ka qky, po jo, jo, që sështë, kopertina e mrenshme, jo, kopertina e mrenshme o kone letës e në to tekstet e kongve. Zdo i kime madhon plakon, pa i lezu dikush këto tekstet me po qa po shkrutën to. Musko diqka, s'po di, subverzive, s'po di qfar... O do është me pritë edhe komarë dhe më kanë thonë, mos të ndodhë mu,
Qështu kur më vishin plakat me post, mirë po vishin, e kur vishin plakat, për mua kom fest, bicikletën, plakën, dora, e, kom që vetë që më korën, hajde më ngu. Qashtu, ta jo kona tërë. Vezdesha mund të lidhë me gjevdën për filimet. Në Mitrovic, zarë puna e Trepqës, muzika ka pas tjetër zhvillim për këtyne qyteteve tjera të Kosovës. Po, pikrish se kjo dashte edhe bashkë këtë një edhe para grupit Mitrovica, gjithë e quhet për Trepqa kur ka qenë në ndrejtimin e anglezve. Anglezve kam formu, me thonë tashorko ka fjallë moderne, orkestrën e Tungjit, me frimarje. Një vetë 20 veta, edhe ata kanë shku për shembl shtundeve ose djeleve, edhe pse Mitrovica nuk ka pas shesh, po shkoshin ndër një vend edhe bëshin muzikën e mesditës. Po. Të kongë atyne revolucionare, që fa nuk e di. Mirë po tashpe atyne, kur në Ameriku lajmru Gjezi, e Gjezi jo konë shumë, ko që e preferum të këta, të ajë sistemi atyne hershëm, se jo konë shumë instrumental, s'ka pas këndim, ka pas veç muzikë. Edhe jo konë muzikë për valzim, kë svingu, për shumë. Me që ato kanë ekzekutu grupet. Në Mitrovic, prind e shokve tonë, që kanë qenë atyre në për ato grupe, nuk ja u dhije, më nëtë fatkecësht, po ata kanë mojtë dhe pej tyre, mande e ka fillu ajo që ishme shku brez mas brez, në e mojnë men ato grupe, për shembol e mojnë men këtu ka qenë Rizot Rjoku, ka qenë antari grupi Zbavic këtu, ajo kënë antara tje, Ali Hajder Kaçamaku, Ali Solidi, kanë qenë një dy vetë që t'jënë tash në Turqi, një daulliste, nuk pja u dhije më në të gjithve, ata të gjithë kanë ekzekutu, gjez, i thëshin atërë, edhe pëse tash kur thush gjez, thu se këthur muzikë klasikë, edhe që ka përbohet, ama jo kënë muzikë ka për valzim. Që atërë njerëzit kanë valzun që ato, në Mitrovic, jo këtu. Edhe peqa soj më ndikë kamit, kur ka dollë këfar rock'n'rolli, kë Elvis Presley, a kush ka kënu ato kongë të para, ata i kanë ekzekutu, si që sharak, për ta e në kënë ato kongë për fëmi, me një farloj, mos të më në qmimi, po adin, s'është problem, po kur u shiki që ajo po mosa pe përqof ato, pe konvenon, atër ka shkuat, ma ndi ka nërë gjeneratat matri, ala Gjevda, ala e tretë, mos t'i përmen të shkrit emnat, se Mitrovic nuk ka qenë vetëm një orkestr, një grupë, ka po gjithmon 4-5 grupet, pa më varën e njërën e për tjetrit, kam punu qysh kam punu, ka qenë një farë konkurencë, me thonë e shnosh, se parin s'ka pas atër. Mirë po këta, po bojnë repertuari këtyne, që shdojtë repertuari, këta të partja ka njës me kongët vetanoke, rock. Kjo e ka përzi rockun me... Po, me losin. Mirë, bisedoni ju mandi këllet, fosë që kërës këto, mirë po këta e ka njës part. Mu më vike që sharak, që apo kënoj këta, e, moj, e, mira, o... Shumë, të na ma vonë t'i ike, të i ka dherë, ka dherë, se ka diqka këto. Nga jeni inspiru ju mas shumë ti. E kom vërej që të me thonë Deep Purple është kulminant. Qa për diu, na kemi qenë 17 vjetë i ka pas kur kemi fillu si MAK, se ta që grupi MAK është praktikisht nuk kemi mbledh disa muzikanta e hajde për bojmë që ta që grupi MAK. Na kemi qenë fillimisht në formacionin Kristallet e Trepqës, që ka qenë band i Trepqës, dhe më thonë në kuadrë shëshnis kulturo-artistike Trepqa, ku i kemi pas kushtet e mira për me ushtru, dhe të të kemi pas instrumentet e mira për atë kohë, me gitara, me gjitha. E ato u janë siguru prej komunës apo prej? Trepqa. Trepqës. Kombinati Trepqa, e u konë firma me Fort Jugoslavi. Po.
më thonë, ku e ne kërëmit, kërë ka pasë Jugoslavia, praktikisht të trepë që e ka majtë Jugoslavinë, dhe të të në atë ku. Edhe ka pasë të fortë, do më thonë, mrenda qësoj shëshnje kanë egzistu në drejtimet e ndryshme, ka qenë folklori, do më thonë, grupi folklorik, ka qenë grupi dramatik, ka qenë grupi artit figurativ, ka pas gjitha segmentet, e në kuadrë që asoj ka pas edhe bendin pop rock, nuk ka pas në një zhonër të aktu. Edhe fillimisht, na imi taku në atë formacion, se shpeshëm kanë pytë, nuk e di kush ka thonë, unë jam themelusi grupit më akune, nuk jam unë themelusi grupit më akune, më thonë. Ne kemi vendosë bashkë ka reshtë pej prej grupit Kristallëve, me kalu më privatizu, thëjse më thërë, me më bo privat, me qenë matë pambarun, edhe me mujtë... Po Kristallët, dhe me thënë, e këne formu ma herët ju bashkë? Kristallët ka egzistu edhe për para, veç jenë ndru gjeneratët. Për shemull Hakiu ka qenë, ka këndu në një formacion tjetër të Kristallëve, për para neve. Po na mande kemi shku, dhe me thonë, unë i kom pas dikun 16 vjetë, Halili 15 vjetë, kur kemi fillu në Kristallët, dhe me thonë, krejtë mosha treja, kemi bo një përvoj një vjetë, a 2 vjetë nuk e di saksisht në Kristallët, mande i kemi vendosë, mo bo privat, kur ja kemi njësë veç me... Të trepë. Ta shkongën, po na shkon të plakur, nuk kom kujtohet, e kom bonë, kur kemi qenë mak, apo sa kemi qenë Kristallët. Po incizimin e kemi bo, naturisht mase që kemi dalë si grupi matë. Si vendosët me e qyri grupi matë? E tash, kure kemi vendosë me u privatizu dhe kemi vendosë me pas muziken tonë, kemi pas qëllim që qatë muzikë mësë me bo që me ndëgju se na testet e para të të kongën kërë kemi bo, e kemi këshirë në Mitrovicë që shpe pranon publiku i Mitrovicës. Ati ka pas zakonisht gjdo vikend, do më thonë, balo të ndryshme, qofë në zveçanin, kryshisht në zveçanin, mojtë ka qenë në shtëpia kulturës e trepqës edhe ajo, do më thonë, edhe ka qenë sala valzimit shumë e mirë, dhe aty kemi marë përgjegjen, apo bëna jo kongë, asë po bëna kongë. Edhe tash e kemi qëllimi jonë, ka qenë dhe më thonë, edhe imi me bo kongë që mësë me ndëgjuve qaj grupi njerës dhe po thjeshtë qysh është i popularizum folklori, qysh e kam përqafu folklorin krejt populata, me mujtë edhe rokun me përqafu krejt populata. Kemi pas qëllimin, dhe më thonë, me boqat popularizim, e kemi pas kongën e parë, e cila heci, dhe më thonë, bukur mirë, me gjithë hendikepin se produksioni i radio-televizionit Prishtinës, atëherë që nuk kishte eksperiencë në incizimin e rock muzikës, kështu që a incizim edhe sot është në YouTube, dhe më thonë, si produksion është te jetë i doptë. Mirë po, me që kishim në përkrejt Kosovën, qoftë koncerte, qoftë balot ndryshme, mas shumë të në Prishtinë, po thuj se gjdo mbrom një absolvendve këto, me interpretimin live të asaj kongë, do të tëtë ajo u popularizu. Po, tek mëndej, kuri banëm kongën tjetër, po nashkon të kjo Mërje Mirat e Pojata, e cila u incizu edhe u po produksionin me gjithate pak maj mirë, se aji i pari edhe ku në një rasti mbledhëm 3.000 veta në një tëtorë, tu i falenderu qasaj atëherë u konis të pas maj e ka pas emrin kjo sala një tëtorë. Edhe kur i kom po që po fluturojmë do të të jaknet ndryshme prej publikut, gazin i kujtohet sigurisht. Edhe atëherë
kemi mendu që kemi mri diçka dhe që tash rock muzika e ka vendin e vetën në Kosovë. Kështu që ma vonë në vitën 80-ta, kur edhe u instalu teknika e re, pikërisht në këtë studio ku jemi tash, shumë kanal që atëherë, po ta fatin me qenë inxhinier në atë kove që kisha kry fakultetin edhe mora pjesë në instalimin e soja, ajo mandej publiku tash veç ishi gatshën edhe vitet 80-ta mandej erdhen me zhondret ndryshme të rock muzikës mrenda asaj, cilën e logares une si epoka e art e rock muzikës në Kosovë. Vitet e vjetra. Me qenë se po kemi shumë me folë, në betëm pa e sharu se kush jeni, kush keni qenë antarë të grupit MAK dhe pse keni vendosë me qujtë grupin MAK? Në antarë të grupit, më thomë, si tash, prej, unë si MAK i kom pa 18 vjetët dhe më thomë. Tash, ideja e emnit, grupit ka qenë e imja, po gjithmonë vendimet i kemi marë bashkareshtë. Hakimi Sini ishte i vetëmi prej neve, ishte ma i vjetëri prej neve, dhe më thonë, atëheri ka pasë në dukët 20 vjetë, që është të diska, po veç ishte i afirmum, kështë i kongë të inqizume në Radio Prishtinë. Ne pak do të mi falenderu popularizim të juve përveç kongëve, dhe më thonë edhe kongëtarit i cilë veç ishte i popularizu. Hakimi Sini. Ai i kishte rolin se cili antari i grupit e ka pas një detyrë dhe vetën, dhe më thonë. Ka që i lukët. Rolin thjesht të frontmenit në grupë mas pari. Mandej edhe një farë një loj menagjerit biznisit, atë di kontraktimin e punve, e koncerteve, mandej besa ka njerë se në të raste ka mos pajtime ndryshme, ka nervozat ndryshme, që apo diju, na ishte i qëtësusi aty në gjanave. Tjetër, Meti ka qenë i dyti masti dëmën me mosh, në Drumca, me Metupela. Halil Bajraktari ka qenë maj riu, në basë. A i ka qenë tipik rockerët në më tonë. A ti, si ka interesu kur gjo tjetër përveç rock muzikës të dhe u interesoj kërë rrëth pak rrëth pajisjeve, bile e ka pas maru një bas përforcus nëse të kujtohet. Alilja, një që përforcus jenë prish në durët e ti. A me që ato u livdoj kjo, më burket, e kjo, ama unë e të ndrysë që unë e di. Edhe se da që sufi. Isha unë. Në ndërkohë, Mehmet Tupela u martu, edhe natyrisht me rock muzikë s'ke mujtë me majtë familjen, edhe u largu pe grupit, edhe atëherë ne zgjedhëm talentin ma të manë në Kosovë, se kishim mundësive që ishim të afirmum në atë kohë, edhe kush është ma i mire, ishte një i Prizrenit edhe Bulli, edhe... Nga doleve që edhe një herë, emrat edhe pëmpëll, qenë me ditë edhe Novka që i këni pasë se cili. Unë e njohë me Novka që i këni me... Dhe më thonë, Hakimi Sini, Meti është Mehmet Tupela, tëtë është Sejdi, Sedat Jusufi, gitaristi. A që i folë? Njeri maj urtin band, vishka në herë eksplodoj, maj urtin band, dhe thonë. Tash erda të Rezjep Gjemali të Bulli, kur mbetëm pa Drumca, dhe më thonë, kur mbetëm pa Drumca, atëherë, tash kishim mundësi me zelë matë mirën, ishin mes një Prizrenit, edhe Bulli ishte, nuk ishte nëj bend të caktuun, po ishte shumë i talentuun, dhe të për atë kuhë. Në atë kohë kërë erdhe të nëmdo këtë ishte me një bend me një gjatë nëse më kujtohet. Ose me një gjatë Macullin, ose nuk e di saksisht, nuk o më rëndësi. Dhe aj erdhe të ashtë ju bo shok Lilit, se edhe me moshë që aty nështë ta bile majri ka qenë aj, po edhe ati nuk interesante asë gjo njetë, që përveç muzikës. Gjdo me në gjesë kur vike, rëgjem, ej, a ke ndëgju Bill Cobham që a bënë kështë, ndëgjomre që to që ka bënë, ndëgjomre këtë,
Me te vetëm kësi biseda që nuk kem mujtje të rëshka me në fukë. A njëve që tha regjim, diçka e përmendi? Diçka nuk e përmendi. Edhe përmendi, të lutem, pe gojës tonë për domeni. Nofkën tonë. Qëpar nofkë keni pas? Ajo nuk ka qenë nofkë publike. Interne, përpërmërënda interne. Regjim. Suje, regjim, po. Nuk po e thotë. Speni, se spe thotë që. Nuk po e thotë. E pse ka qenë kështu nofka juj? Kush ja u ka vu? Po më doket këj bulli, që këj kur erdhë, dhe më thonë, ishte teper i lirë. Dhe më thonë, aji nuk mundë me hynë binartë, se me gjithate grupi mak e ka pasë tingullin e mirë. Në live, të është tingulli i mirë mbrihet me disiplinë. Nëse një bend që nuk është i disiplinum në ekzekutim, po flasë, dhe të të nëse i bjena i që ka t'i bjena mend, 3 vejt, 5 vejt, 4 vejt a mirat që ka t'i bjena mend gjithësillit, atë s'ka soundet, do më thonë. E, të është, kënë nuk ishte mësu me ranë një bend me aranjmanë me punu, dhe të të bulli dhe ratëherë, po ishte mësu Gjem Session me i ra që të ka qefë, dhe të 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 probleme dhe une si shef artistik atë u dashke mi tonë bullë që të du të mira qështu brenda që deri që të dush mira qështu që është po tëmë që tu i bjen qka dush ti me shti në regula pak edhe tash si duke të ati ju ka doka e dishka jo jo ki haru dhe një detar tjetër vetë minuta para filimit të ushtrimeve me kun këtu bon e vonohësh të kushton. Për që ato e ka marrë në ofkët regjim. Qëka ka kushtu? Me qëka e ka ndryshku? Prej angazhimive të ardhshme, ju ka hjek një sasi e pareve, cili ka shku në fond të grupit, se ka marrë ato kërkush për vetën gjep, po ka shku në fond mirë, po da është një farendi mu ditë, në ora treja fillon, dhe jetën tre që ati mu kunë. U vënove, me shtetë e bëjshë. Nuk ekzekuton që shduhet në gjatë, mbramjes, mos të më koncerti se te përdora e fjallë, gjatë se sajnë mbramjes gazmore, vështë të ka dhe këtë qështu të me dorë, peshe, dhe me qaqë, pare ma pak i ki. Edhe shkoj kemë fëndë, na prapa të ikzojshim, kërkur se i mirë ke ato, me thonë ke i mirë ke për veti, jo. Mi, po, tipi mirë ma pak, po denosh për që ato, që kjo është e seriositet, dhe djemë punojshim. Më pak po e, karikon, me kemi funksionu pak a shumë, që ta Lili njerë e ta si organizatët. I kemi pas do regula, jemi marrë vesh për ato regula, nuk bërë mu vënu në prova, nuk bëhet fjallë për mu vënu në ekzekutim, ose diska të mëna e ta që jenë veç më zvetë, po jemi marrë vesh edhe që ka ndodhë nëse dikush ga bënë parësy, dhe me thonë, ga bënë, gjithë kush ga bënë, po nëse dikush e bënë qëllim që më atë punë, ose nuk është mjafti kujdeshëm, i kemi jemi marrë vesh për denimet, edhe natyrisht ato, unë isha vizbatu si tyne, jo vendimet mija, ato, po bulli, ju do këta si regjim rusë, e ka këmptimin atë. Êshtë një sërë këtë të spetregonë, unë e kom e tregu. Këto që pëthot kemi marrë vesh, e sërë nësene. Da plësën gazi. Kyna ka thonë, që është duhet mu bo. Edhe keni me bo që është ju thamone, këtë nuk e thoi keqishtët. Ama, kër e thoi keqishtët, apo pajtojme për që ato, kush është ta që e thot jo? Edhe shuj, edhe për që ato e ka posë këtë një ndër, pse o thirë që ashtët, me pëllot drejtë, edhe o dorë që ashtët, 5, 10, 17 mendime, nuk bërë ashtët. Edhe sot kemi nevojë, qdo herë në qdo sferë me pas njërës të tjilë ku ka një regull, një disiplin. Pa jo, mu përmdo këtë kë një ndër ata që më ka ndimu mu personalisht është të thuje mendimin tonë, kërë kështë të stanojnë mendimin, të falë që apo të me thonë, mirë po kërë mirë shëmë vërë që a duhet me bo, zbatoje, s'ka mo unë e mendoj, ki pas ko me thonë, nëse mendimit ka në bizot nuk, kretë në regull, s'kriz kja meti, po nëse jo, që ato që shë në marvesh, zbatoje që ato, në atëre kemi pas para 500 vjetëve, edhe përsho që edhe duhet që ashtu, se këtë kretë jemi bo gjenit e tonë pidim kretë. Jo s'pidim, këtë din ma mirë dësene, duhet me pranu ato. Emri Mak, se po më duke shumë po kemi që kamë të përdojnë, si për nga... Që ka të me thonë, Emri Mak, për nga ka ardhë?
Po tash kur dolem prej kristalve, do më thonë prej kreqes, duhe një jamen i ri. Në atë kohë ishin kogja në mod emnat me ka tri gjerme. Po. Për shembull, unë në Mitrovic... Se po përqen shumë kjo. Unë në Mitrovic nuk kam fillu në... Unë kam fillu në një grup... Fan, ha? Që ka pas emnin fan, veç tri... Ape veç tri gjerme i ka pas, dhe më tonë. Më ndi ka pas edhe do grupe tjera që apo di, unë tash... Ideja ka qenë e imja, dorën zemër, M.A.K., muzicientet ambicios kosovar, po do me thonin e makut nuk e kemi publiku fillimisht, për shkak se mu më dukej që është pretendios. Është diska peshprejnë i dëshirë shumë të madhe muzicientet, se nuk e kishim shumë fillimisht qëllimin e mshefte, kishim më bo popularizun, po kishim të Mitrovica në herë. Dhe tash, mirë po, kur fillun kongë më popularizu dhe kur fillun gazetartë me vetë, qka do më thonë, atëherë e tregum atë muzicientet ambicios kosovar. Për ndryshe, deri atëherë, gjithmonë në njërzia kanë menun Mitrovic, spoku që është lulja e makut, e lulkuqja që është, do më thonë, lulja e makut. Droga. Po, që ato kanë mendu se, që apo di në atë kohë shkoj ke diska narkotikt me rock muzike, s'paku fjallët që ashtu ishin se... Vrejnë shumë elemente, Deep Purple, po jo, për shembull në atë kohë kanë qenë edhe The Doors, kanë qenë edhe grupe tjera, po Deep Purple dominon disi në të makë. Jura Hip nga e pak, edhe ata kam pasë ndikim, ku një grup tjetër, që se besoj që i kini për ta se e re për ato, mirë po... Cili? Gjo Gan. S'ki një kur. Mirë. Nuk të këti. Ka pas, mirë po kë, po thom ishti ki këtë folklorin në ta. Po, e... Edhe tash, Deep Purple e ka bot vetën. Po ka pas, po une po do me thonë që ka pas edhe Pink Floydat bile në disa... Asi në momente... Ka ngu gjithë shka kjo, edhe gjithë shka e ka luon atë... Ato jonë ndikime shumë normale të kësha e re. Në shaman që sot në Shqipëri, muzikantët e Shqipëri se kishin problem me nëzonë ritmin e muje mirat e pojata. Nuk rokerat e Shqipënis, nuk diqysh, asnerë nuk e kam dëgju të aman qysh duhet me pas ritmin, edhe njëherë i tash një kolegu të është. Apo i bjenë mirë Black Knight Deep Purple, po mërë Black Knight qëtë lungë, qëtë omëshaj, edhe e kipo e mirë të pojotë atë. Shqipë, në më tonë, në një farë mënyre pjesë orkestrale, jemi mundu me tinglu, me pas tingullin në maku kryesisht Deep Purple edhe Uriah Heep, në më tonë, që to i ka pas kryesisht, edhe do pjesë të Pink Floydit, po pjesë të Pink Floydit ma shumë nështë ta kanë qenë, se maku nuk ka qenë tip rock, mi thonë folk rock grupë, a i ka qenë pop folk rock grupë. Ka pas edhe pop se Hakimi, me gjitha të i ka qenë tipik pop këngëtarë. Mirë po, rockun që kemi pas na, ju ka përshtatë edhe praktikisht një moje mirat e përjata, pak kush e kënon ma mirë saj, edhe pse tash kote dhe fundet e kanë kënu shumë këngëtarë të mlajë që është... Dhe që në komet pa e këtë. Eugen Bëshpepa për shakë. Një qëllin e konsideroj që është njeri këngëtari maj mirë i Balkanit për rock muzikë, dhe më thonë. Jo veç tash, po edhe ko gja ma herët. Po, ajo mbrapavi e orkestrimeve, dhe më thonë, është mbulu me pjesën vinë melodike që ka qenë e folklorit. Ajo është... Bo, me qëllim naturisht, a i përket zhondrit, atëherë në botë ka qenë zhondri një uftën, dhe mëndë folk rock. I ke posë edhe në Amerikë, Hong Kong që kanë qenë country, dhe më tonë rock, ke posë, bilen nuk më kujtohet, e kam posë një album të një grupit Amerikan, që antarë kanë qenë rock grup, kanë qenë këtë në Indian të Amerikës, Rainbow. Me folklorin e tyne.
Shumë interesant, deri vone kom majtë men, edhe kom pas albumin në LP-et, një tingull shumë interesant. Êshtë interesant se edhe Robert Plant kur boni kombinime në album me të atëherë, që shkoj put njëjtë në gjoj ka bo me... Ajo është një sen e mirë, u mendoj, krejtë të kompozitor klasik të janë njësë pej Grigit, të krejtë të gjithmonë e kanë shfridzu folklorin e vetë. Êshtë kesh nëse e kesh përdorë të folklorin të ndë, më thonë, nëse nuk e punon, që është duhet, ajo është diska tjetër. Nuk vërën dhe që mu? Po. Qa është? E, tash pak për Hakim Isinin, në të rekonë, qëfar karakteri ka qenë? Oh, Hakia, unë e në gjonë nga një aspekt se për qëdia jo konë edhe maj vjetër se une. Për qëdia? Atëherë, edhe o konë i popularizum, o konë shumë hajgaragji, ato e majnë men, shumë do këshilo në kardhunë se atëherë në atë kohë pa të feju, mande ju martu, edhe në epke do këshila që asë i farë, si kur tash në për emisione radio se televizive që ame bo konflikti me grune, sene, sene, a jep ke këshila, a i ka pas problem, beso që mujtë ashtë me thonë, gjdo mbrami, në trala jonë konë ato, kur jemi këthy, po sa qështë kur e kemi, se ka arë një periud, kur i patëm ble dy kombit vjetër, lom edhe me bo një, edhe o bo dy qysha e një, tash me qatë kombi na vishim, tash a i kombi ka pas, nduna këto me thonë, prej Mitrovicës, dhe në Prishtinë, ka othu një orë e gjysë. Prej këtujt, djeri atje ka othu dy orë, se u prishke diqka rrugës. Kër u kryke, u patë marrë vesh nga këta si grupi mak, si na une dhe dyve tjerë kemi qenë si support teknik, gjusë keni qa lypni aty. Zbom publiku mu je po që është përbani instrumente. Mirë po kër u kryke, me nëndimu mi hek instrumentit dhe ma shpet mu këthy. Po haki ato se ka pasë. Se ajo dasht mu konë dikunim shefon, se sa do që ja ki pas i natin, femnat shumë ndojshin ato. Majnë men edhe, muj me thonë këti zdi, a i karo këti, unë e kom pasë rastin me ma qitë drekën Hakia, Hakim Isini, salat, supë, gjellë. Edhe, po në këtë ashtë Hakia, edhe qëtoj përjetova ti me qitë me hongër. Ha, mos gabo dikujt mi kalzu. Edhe mos gabo me një gryja jeme, zdi që që ka pasem në kom haru. Se du në krit një që rastin. Mos gabo ajo me një. Mandi ju patë punësu këto në radio. Do me thonë këtë studio, se sa kuptova. Në këtë studio ka qenë si organizator incizimin këtu, në më thonë. Kështu që është vëtëtë gazi, unë atë e kujtoj, po ka pas barcoletat mira, në më thonë, i tregante barcoletat mirë, i tregante. Ka qenë qëtësu si situatës që është e ceka ma përpara, dhe më thonë, ka qenë shumë i dobishëm për bendin, është gjinë situatat nërëshme, se me gjithate, na nuk kemi bo muzikë, vetëm në Kosovë, po kemi bo në Rozhaj, shpesh koncerte atje, në Novi Pazar, ne kemi bo koncerte, edhe janë situatat nërëshme, rastet nërëshme, a i ka ditë ato mi menagju mjaftë mirë. Unë kam qenë pak ma, ty shme thonë, jo si tash, atërë ma i ri kam qenë pak ma gjakë në zetë pak, të që i qashtu shprejhën. Dhe që a i ka qenë një shtyllë e grupë, e bendit praktikisht. E me mërë? Meti ka qenë... A i së njeri serios, më steqe. A i ka qenë maj bukur i bendit. Definitivisht. I qetë. E ka këshyrë punën e vete, si kanë me karakter krejtë ndryshe pej Lilit e prej Bullit e pej Hakiz, bëse në vete, i ka ushtru kongë, e krytë në detyrën e vetë, edhe mandej kështë shëshnjën e vetë, a ku po dijone, kështë dëshirë ka pak, ka njerë ka një gotë
ma te për me qu, për ndryshe, që si po shihet në fotografi, a i ka qenë vajzat e reja, atëherë mas pare kanë shiqu atë. E Sedati? Sedati ka qenë në zemër ka qenë. Ma jurti. E ka qenë jurt, shumë i përkushtum për grup, shumë i përkushtum për gitarën. Atëherë ishim tri pa martume, ku diju ne. Në një rast, në një farë pushimi prej koncertit, a që po diju në një farë neje, vogël, ishte një vajzë në pëlqente të dyve, edhe tash për më të regu pak, për mërë gitarën me i rohën. Edhe tash unë, a i binte një gitarë shumë bukur, dhe më thonë një kongë shumë, se dhe ka këndu se i, dhe më thonë, a jetë ka këndu, dhe më thonë, ka këndu edhe bek vokal, po ka këndu edhe kongë që kanë qenë tipike rock, dhe më thonë të Deep Purple apo Led Zeppelin e që apo dhjo në këto. Edhe filloj me këndu Engine, me sa më kujtohet, Rolling Stones. Edhe që shumë merdhune me thirat vajzën për valzimët. Edhe hajnë talë po të o idiot. Hajnë mirë i gitarës të është. Ajo, unë e prishra që e shkurton kongën. Ska më. Ose, nëse po të regonë. E Halili? Halili më veti, krejt ka qenë ma i lasë. A mu ju ne për Halilin? Ma i lëmë. Nëse në gjithë dikon, që hanë shumë. Po, pas ka më harru. Qaj, që hanë shumë, ti që në gjithë. Halili hanë dy fish ma shumë saj. Unë e kom qenë prezent, bashkë kemi him burektore, dy tepsia i ka hongër birek, të copa. E ka posë 60 kg, ha? I holë, i holë, spirë. Dy tepsia, unë e kom hongër një tepsi, mirë të unë edhe po shihët, diqysh. Te hajë dy tepsje i ka hongër, që është ma që sharaku. U hajshin ato, po dalim, po kalin tre orë, ku ku unë t'jam. Ku, unë e mojnë me maka, ku kemi shku jashtë, e o do është me bujtë qatë natë. Kë Halili me vetin i shishe me ujë. Qa, po ki Halili, raki nuk pike. Se kërpin një raki e që tuet e bla bla bla. Mirë pa një, pse a ju në tokje gjatë natës, në qatë vend, ku kemi fjetë, s'ka posë kuzhinë ose diqka me hongër, kë e pike ujën që me mashtru lukëtën që është t'ingit, edhe veç e këshusha Halil, ku po ti nëzën krejt që ato, të mos me besu, so ka hongër që, edhe ham besoj që në Amerikë është atje, besoj që e ndër apetitit që ka zvoglu qaq, veç nëse që ka ndalu mjeku, nuk e di, mirë po qasja apetit, unë e s'kom pa, po thëm, katër anë një ko, o konë një periud kur pa të vendos mos me hongër brëm, e po shkojmë që vaptore. Ta është nësa i ka hongër, po duna që shtot, si ka hongër dhe të që pa, pa me një pitarkë, se me gjithë pitarkë, ta është i ka hongër një zëtë, sepse pa pitarkë. Edhe ne e bëshëm unë edhe iska, antari tjetër i supporti teknikë, merë edhe bukë në giju njeri, se mas dy ore kime hongër o petë. Jaja, sa, zbon brume, nuk shkonë. E Recepi? Kjo ka qenë kogja i njajshëm, Bulli ka qenë i njajshëm me Alinin, edhe të fundit të dush është nëjshin, mas shumë ti. Një farë mënyrë, dytë kanë qenë tipik marokjera se në tjertë, të që ujshë. Edhe në muzikë, edhe në dëgjendë muzikës, edhe u pajtojshin në gjithë shka. E ceka, ma përpora absolut që interesoj këtë kur gjotë tjetër, ati si ka interesu përveç muzikës. Mirë, do me thonë, ju sa keni qenë atërë studenta, tri, nuk e keni pasë edhe qash problem se... A, kjo ka shumë bëllëtyr, kjo ka studiu elektron, zdia i ka hup një vetë. Po? Edhe me ma, kjo e ka pasë rronë, kjo e din që shë ka bëtë rronë, në lidhje s'kom. Kjo ka studiu elektron, unë e kom studiu juridikon, unë e kom studiu zdo vit ka dyherë, për mu koni fort, i sigur të kjo me të parën i jeke. Kam su, a me gjofshëm nuk e di, s'pojin ato. Mirë po, kjo e ka kry fakultet e elektro në fatë, unë e sa e di. Ja. Ushtria, ndoshta. Ja. Mirë. Ja, ushtria, masë. Kryesore, i vetëmi jo kom pe aty në njëzë, unë e që e di që jo si rrëth grupit makë që ka kry fakultetin, që shme thonë, në fatë Halili ka shku në Amerikë, masë muzikës. E, do me thonë, diri në vitin i menogjën 78, kene egzistu si grupë, dhe si u shpërndatë? Lili, basisti, do të tëtë me Bullin, që tash edhe u shoshnojshin, shkojshin bashkë.
rast, do të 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 shku në Zullin Potoka? Në konu në Adili, Bulli edhe Iska. A kjerë? Po, po. Edhe tashën kanë pas aksident komunikacionit, edhe Bulli lëndohet keqë edhe vdes mas një avet. Lëndon qafën, kurizin. Më falë, edhe gozi ka qenë me... A ke qenë me tanë kjera? A po. Bra, pa e nga konu në Bulli. Aksident, po, po, po. Halili ka vëzit, Iska ka konë gati. Edhe më ndekë, kër ka dalë për rrugë, kërë jo konë më një onë, kështu ti shtremum, unë e jashtë kërët, Iska jashtë kërët, Halili jashtë kërët, Bulli edhe Iska mërëna në kërë. E këj Bulli o konë ma i imtë, të qyshë. O konë i zhvillu mirë, po i vogël me tropë. Edhe po getë gjatë aty në rotullive, se nuk e di sa o rotullu, nuk jam i vedishëm, o lëndu më ndekë spitali edhe qështu të masë një ave, vdicë. A ka pas me shku ushtari, kishar thirja. E baba vetë e majnë menë kur thike, kur s'ka pas qep me shku ushtari që e ju plecu dëshira. Adin sa e fetar kështu ti, adin edhe mur që perenia ma ka dhonë, perenia ma ka marë. Ajo po getë pëndihmon që ashtut, adin i farlojnë ngushtimi. O kur mjaftë që o kur momente fështira. Si e përjetu që të me thonë, ajo ju ka si, ajo zi. Po, një e dyta edhe një farë mënyre, ishin pjek kushtet bëjë se cili familje në vetë, praktikisht hakiu, meti, ishte viti, ishin vjetet kur unë duesha me kry fakultetin, dhe të une banojshan në Mitrovic e fakultetin fakultetin elektroteknik ka qenë majtë njëri, ka qenë shumë, o da shumë punë serioze me punu, për me përfondu. Spontanisht e kemi ardhë dherit e shpërndamje, më thonë. Dyqysh pa u marrë vesh, se cili e ka kuptu atët. Para dy dite për më tret Lili prej New Yorkut, atje ta adim për pëse jemi shpërndahe. Ta në nuk e di pëse jemi shpërndahe. Pas sa viteve. Jo, ti përkujtoj e që më ramen. A Lili thoi kësë mujnë e mu të për Mitrovic tash me shetit, kërëm ka shku shoki për Bullin. Së mu i thonë e mi taku vladit ose motrat e ti, jo mu prind, së mu i në ta mi këqinë si ata, s'ka mu në faj mirë, po edhe i kishkoj. Aj dhe ka vëzit kjerën, më ndej. Aj me njëherë ka shku për Beogradë. Kur ma nuk u këthin Kosovë me punu, Lili? Ta shë është New York. Feja tje e që është 20 vjetë së është atje. Edhe, se zakonisht kur shpërndohen grupet ndodhë me i par skandali, jo t'i kush me dikani. Po kjo ka qenë spontane, unë di ajo në qëshni, edhe erdhë gazetari i Zëri Trinisa, tërë e revista që i përcjelte mas shumë t'i pjesa e kulturës këto sefë. Dhe boni një foto para rektoratit të Prishtinës atëherë. Këtë foto me ngjyra. Po, ajo foto me ngjyra. Fotografi ka qenë Indiri Nusret Mëtarapi, fotografi Zërit, edhe shkruun të në faqet partë të Zërit dhe më, apo shpërndahet grupi makë në një farë mënyrë, më ndëgjua, jo. Zyrët, vasho si firqani, vetlat kova e si kur gajta. Disa mandej, ne kemi pas publik të mirë edhe në Gjilanë shumë, në të të dhe Gjilanë, ka qenë një pjesë që në koncerte kemi kalu shumë mirë. Gjithë ka e ke pas ma mirë publikën se Mitrovica, dhe qishë kur je vendor, venali që thonjë, ej këta, që ka të bësh të polivdohësh, e si shkojshim jashtë, atër o konë një Jugoslavi një farë bjellë dugme një grupë shumë e njoftën, une edhe këj Iska e mishim që grupi ma kështë bjellë dugme Kosovës, se ti s'munësh me paramenu qëfar populariteti ka pas, s'munësh me paramenu qëfar të lovje jo mbon në hymje të vendeve ku kanë ekzekutu këta. Ka pas koncerte, ka pas edhe mbramje
gazmore, ma shumë ka pas bramje gazmore, se për koncerte do ashtë një farë, ti minat të na kishe par, dritat që bëj ke iska light show, ato kontat e të lynit, që prasta që pu me që të dritën e ku me gjithë filtrin e, ato jonë konë sene, kësë ka pas nevoj, këmi mi dit ato sene, po na i bëjshim, a i marrë ke, para mene televizorin e vjetër, ju ka hjek ekrani kur gjok, ju ka qita ato ndërpresat e rymës, që me mujë dritat mi kyqe minal. Grupe ma ka pas light show, që grupe tjera, Mitrovic, lypshin për neve, hajde me në ndryqu kënej. Po ajo konë që atërti, po thëmë, Badiova unë e mujë me folë, se së më besan. Po me ndësër që së përdo me mbesu, po nuk mujë me ta tregu atë eufori, nuk mujë me ti tregu atë njerës që i hypë kënë kraj e cilë ke, o deshë cullak dhe erin gjysë dhe cilë ke atë këmishën, a që ka posë, a o a... Ku janë ishke moje mira, aty veç që s'ka posë revolje me gjithë, bam, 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 që ajo ka mungu. Kërë gjithë tjetër së kënë. E, kërë e këqyrë ti ato, edhe ta shumë zje pjesë që ati filmit. U kryja jo. Kanë me e të kujtime që këto si dindështë, si mojnë menë. Unë i mojnë menë si këqysha onash, këta mbindilshin. Ti pishe, sene, sene, po ndihmonë mushtyje, me akini, unë kënë hajgaret. Po thëmë, ato hajgaret tona, jo edhe... Të sene, shqyrë që kanë kujtimit e kanë metë. Së mujmë i dokumentu. Fatë kësë është. Dhe me tërmenë edhe antarë tjerë të supporti, dhe me thonë... Adnani. Ka qenë, Iska, ka qenë po ashtu, edhe Adnani. Adnani, po. Apo në të ndjemë në cena me Novka. Njoni është Muriq, Iska është Muriq, Adnanit nuk ja di, mos ma zemë për të madhe 100 vjetën që, që ja di mbi emnin. Komendu që veçunë e kom këtë problem. Unë nuk ja kom ditë emnin e mbi emnin Bullit. Nuk ja kom dit emrin e bjerën. Po, me bull, po. Bulli kemi thonë edhe... U kryu. Tjetër, si pjesët programeve, ka qenë moderimin edhe eventualisht në i Barcelit. Se Latini. Se Latini Kaçaniku. Që kjo se Latini Kaçaniku që është... Tjetër, pjesët programit ka qenë Indiri Gazmen Pruthi. Me truqem... Ma gjënë qëri, me truqem, po... Vistë karon me në kom haru. Edhe i kemi pas dy shok të mi që kanë qenë support moral. Elektros. Edhe fakultetit të mi, dhe më thonë një Abazi, edhe Muhammed Hajrizi, po ma vo nuk kyqë edhe Njoni, që pas ka bo për më kyqën që atë shoshni, e ajo është atë Nan Merovci. Shoki është ma i mirë. Te grupi MAK ka marrë pjesët e Menan Kisere, a? Urna? Menan Kisere. E, Menani ka marrë pjesë, qysh me thonë? Pjesër është, ako? Jo, une e di se, une e kom njësë që ato. Kur ndodhe kjo fatkeci me Bullin, na kemi pas të nesërmen, me pas një farë mbramje me sponsor. Ka pas sponsor, ka pas shpërblime, e natyrë që shtyja jo, mirë po tash, jonë konë disa obligime, hajde nga pebojnë bas një një muje, a dy. Po kush me zavin tash Bullin, këse Sejda në ndërkohu martu shkoj, jashtë, pësështë në Mitrovic, konë Menani. Menani atero konë edhe e fmi 16-17 veqarë, sa i ka pas. A qiri? Shumë i ri, une po shkojnë Prizren, une ku jom njëftu me tos për mbjerë menë, edhe pjaboj, hajde, me rame moka, se kur t'ja bënd, t'ja bëjsh e dikuj që ashtut, ajo konë shumë kompliment për atë person, se nuk jenë maku gjithë kushi. Herdaj, edhe një, disa prova keni marrë, këj ka haru krejt, disa prova nësa valzimit jenë majt, edhe mbramja, kuj, mos t'i tashën, dhe kërë nësure majt mbramja, po vjenë Menani, bjënd, teshat bardha, Gjon Travolta, nëse t'kujtojt, teshat bardha, edhe gitarë, edhe i bike shumë mirë gitarës, edhe atër i kara mirë, edhe qëto kongë të makëve, që ajo kongë po mdo, që ato mbrami, në kongë të fundit, grupit makë, që... Me Menanin. Po, me Menanin, zdi ku shë kongë dao listë, po mdo këtë lapa, që jam i sigurët, a meti, së po di. A ka ndonë dhe njëherë ju mu bashko, ose vesh e? Njëherë. Vetë njëherë? Më falë, Duna, që tash duhet me përkujtu këto. Kërë u kryu që ajo, po ndodhe që ajo aksident. Vdekja e... Edhe na vendosëm, punë edhe Iska, realisht, vendosëm me bu këtë takim tradicional të grupeve të Mitrovit Kosovës,
që edhe event fitimi eventual, se s'ka pas aty ndonjë fitim, mi shku prindve të Rametlis, të Ndjerit. Edhe hajde tash të bëjmë të parin, kush ka me marrë pjesë, i kishim na 2-3 grupet Mitrovicës, une pa tham edhe grupi MAK. Që ish grupi MAK, kush po garanton që grupi MAK ka mukon. Folja me këto, folja me Hakin, me Menanin plus set, ai veç i dike, erë dhe Menani, edhe grupi MAK që atëherë ka ekzekutu, për qatë mbrami, që atëherë. Për mbrami tira nuk e di, edhe di që qatë vit o konqajo, edhe mos ka ndodhë, asë se mande jeta rrugët. Tjera, që e o konë, une që e mojnë men, e të është gjithë, da, do është ta i kulturë edhe qëka tjetë. Edhe për fund, kon nga Trigota, e ka, është teksti i Latif Berishës? Kam emocion veçantë, në më thonë, pikës pari, si poezi, si nëzën si shkollës filore, e kam dhe po përshtypje shumë, në më thonë. Se më ndëjë, ishim, që shme thonë, shok të këngusht familjarisht, në gjithë, do të e pata bo për band, do të kongën, po më ndëjë të njëti në tekst e kam bo për kër mikst të radio-televizionit Prishtinës. Edhe ajo është realizu, e ka realizu profesor Rafet Rudi, në tëtë, në pikrish në këtë studio me kore në atëherë që në radio-televizionit Prishtinës. Parën e mora, në bus e afrova, ishit si pelimi, me njër e largova. Unë kom të gjuhë që është kërku kjo muzikë me u po edhe himni Mitrovicës, e besoj se javlin. Ju mbeton borqë shumë qka, e shpesoj se do e përsëritim prapë. Po tjetër herë, nëse përsëritim, një tavolin, diqka me hungën, naj meze, diqka me pje dhe ma biseda ma, do të rjedhë ma që është duhet. Shkojnë edhe ma shpejt. Edhe ma mirë. Edhe ma mirë. Apo do me thonë qelit goja ma shumë. Qelit goja ma shumë, edhe njën që ato shilat e hakiot, me lënë diqka për epizodën e ditë. Pa tjetër. Më falem këtë emision një ke kushtu roku dhe më tonë, edhe gjithë se si duhet me izbulu edhe grupet tjera të asoj kohës. Se kanë pas muzikë të mirë, edhe pse nështë asë kanë qenë si kur popularizume, si kur këto, dhe më tonë mirë, po ka pas muzikë të mirë, di për shemëll grupi fan në 71-ën, kur ja kam fillu në 70-ën, nuk e di saksisht, me ta ka pos 2-3 kongë, mjaft të bukra, mjaft mira. Mitrovic, zdiaja ka fillu, ndoshta në Prishtinja ka fillu, ndoshta, bëva kje dhe në Prizrenë, së më që ditë. Mirë po liga e parë o konë Mitrovic, ajo ditë. Jo, pa tjetër se do marim këtë se temë se... E, gazi po të pronë pak. Dorë në zemër Mitrovica ka qenë... Temë e modesti tonë, atje, këtë s'ka modesti. Jo, jo, janë, kanë qenë grupet e Prizrenë, kanë qenë grupet e Prishtinës. Zoni i ëmbël i Hakimisinit, ikonës e rokut të Kosovës, gjithë këto 24 vite, e në të në mungon. Edhe e kujtoj me mal e nostalgji, por edhe me dhimbje shumë se si përfundo jeta e ti dhe batiristit Mehmet Upela, të cilët u vron gjatë luftës në Kosovë, në vitin 1999, në qytetin e Mitrovicës, vetëm 3 orë para se të nënshkruaj marveshja për ardhjen e forcave të NATO-s në Kosovë. Uroj të mos harrohen kur nga ne dhe gjeneratat që vinë pas. Ju faleminderit që na përcollët e shihemi javën tjetër në të njëjtën kohë e në të njëjtin vend. Ju faleminderit.